Shqipëria renditet ndër vendet me aktivitet të lartë sizmik, por lëkundjet tektonike të vjeshtës të 2019-s, që rrafshuan me mijëra banesa duke lënë edhe 50 viktima, e bëjnë informimin publik mbi fenomenet natyrore shumë të domosdoshëm. Për këtë arsye, qendra e trajnimeve, me mbështetjen e Agjencisë për mbështetjen e shoqërisë civile, zhvilloi një seri trajnimesh në 8 shkolla nëntëvjeçare, në zonat që u goditën më fort nga tërmeti 26 nëntorit, por edhe në zonat që rrezikohen nga fenomene të tjera natyrore, siç janë përmbytjet. Ky është veprimi se si gjithkush nga ne duhet të mbrohet nga përmbytjet. Gjithmonë largoju dhe largoju në vendet që ti të jesh me sigurt. Fëmijët e shkollave nëntëvjeçare në Thuman, Laç, Durrës, Shijak, Tiranë e Shkodër dëgjuan nga eksperti për emergjenca civile për mënyrën se si duhet të reagojmë kur përballemi me një goditje sizmike, një përmbytje apo një zjarr. Nuk bëhet fjalë për të marrë çantën, të marrë librat, pjesitë natyrore kanë primare shpëtimin e jetës. Goditja sizmike prej 6.3 ballë shkallës Richter e orës 4 të mëngjesit të 26 nëntorit ka lënë pasoja të mëdha psikologjike në mënyrë të veçantë tek fëmijët. Ndaj fëmijët e shkollave ku ushtri projekti i mbështetur nga AMSH, u informua se si të përballojnë pa panik situatat që shkaktojnë këto fenomene natyrore, sikur ndodhen në ambientet e shkollës, ashtu dhe në ambientet të tjera publike apo edhe në shtëpi. Rëndësi ka të gjithë në çdo moment, të çdo lloj fatkeqësie, të mos futemi në panik. Ruajtja e qetësisë është momenti kyç për të përballuar sa më mirë këto fatkeqësi. Fëmijëve ju shpërndahen edhe materiale informuese mbi fenomenet natyrore dhe reagimin që duhet të kenë kur përballen me to. Po ashtu shkollave ju dhuruan edhe tabela ku janë të afishuara numrat e emergjencave civil, zjarfikses, ambulancës dhe policisë, të cilave stafi mosimor apo vetë nxënësit duhet ju adresohen për ndihmë për momentet kur preken nga fenomene, të tilla si tërmetet, zjarret dhe përmbytjet.